Prej 3 vitesh, Bashkia e Lezhë po tregon kujdes në mbajtjen pastër të mjediseve të plazheve. Çdo mëngjes, drejtuesi punonjës të këtij institucioni, të programuar sipas një grafiku të caktuar, monitorojnë gjithë hapësirën e vijës bregdetare të plazheve të Shëngjinit, Kunevainit, Ranës së Hedhur dhe Talës, duke ndjekur nga afër procesin e mirë administrimit të mbetjeve, mbajtjen pastër të mjedisit, vëzhgimin e kullave të frojtimit me synim, ofrimin e kushteve sa më të mira për pushuesit dhe rritjen e sigurisë publike në plazhe. Kjo eksperiencë kthyer tashmë në traditë ku punonjësit e bashkisë bisedojnë e bashkëpunojnë nga afër me pushuesit, bizneset e operatorët turistik, po jep rezultate pozitive në drejtim të pastërtisë dhe sigurisë në mjediset e plazheve. Drejtori i drejtorisë së projekteve strategjike dhe Evropës pranë Bashkisë Lezhë, Elson Froku, shprehet më në detaj për efektet pozitive të kësaj nisme me ndikim në marrëvajtjen e sezonit turistik. Nëpërmjet grafikut që Bashkia Lezhë ka për monitorimin e plazhit, këtë radhë drejtoria e projekteve strategjike ka dalë në teren bashkë me të gjithë stafin për të verifikuar dhe për të komunikuar me qytetarët dhe bizneset. Ajo çka është për të theksuar vlen fakti që edhe bizneset, edhe qytetarët e kanë mirëpritur këtë nismë. Nismë tashmë nuk mund ta themi sepse kjo është kthyer në një traditë për Bashkinë e Lezhës, por është e dukshme që të gjithë na mirëpresin dhe duket që kanë një siguri dhe kanë një partner shtesë për sa i përket pastërtisë Bashkinë e Lezhës që ta majë territorin sa më pastër të jetë mundur. Vetë pushuesit, shumica të cilëve vinë nga Kosova, shprehen mjaft të kënaqur për punën që po bën Bashkia Lezhës në lidhje me pastërtinë, rregullin dhe sigurinë në plazhe. Vinë nga fshati Veleg i komunës së Deçanit. I ka shumë 2-3 vite si vi rregullisht në plazhin e Shëngjinit, jam i shumë i kënaqur me gjithë pushuesit që janë këtu, gjithë se gjinden me rërën, me pastërtinë, me gjithçka që ekziston shumë është në nivel dhe cilësi duhur. Për momentin. Edhe ushqimi është cilësor. Bashkia e plazhit bën një punë shumë të shkëlqyer për monitorimin e plazhit komplet sajtë. Vi nga komuna Fshosës, fshati Sllatina e Madhe. Bashkinë e Lezhës falenderojmë, gjithçka është në rregull. Gjithçka është kanë perfekt, probleme s'ka. Pastërtia në rregull. Për çdo vjet vlehet që është përmirësim i dukshëm. Si nga pasërtia, si nga sjelljet, si nga rregullin e plazh, në ushqim, vrejt një përparem i dukshëm, krahasim me viteve të kalume. Ndërkohë, grupet e punës së bashkisë që monitorojnë çdo ditë plazhet, shpërndajnë për pushuesit edhe hartën e re turistike të Lezhës, e cila jep informacion të hollësishëm për gjithë plazhet e bregdetit, resortet turistike, kulinarin, agroturizmin, resurset natyrore, historike e kulturore që administron. Kujdesi që po tregon Bashkia Lezhës ka krijuar një mjedis të pastër, siguri e qetësi publike për pushuesit dhe turistët e huaj që kanë mbipopulluar plazhet e vijës bregdetare nga Talja e deri tek Rana e Hedhun.